Këtu është horoskopi i shtun 31 maj 2025. Përshëndetje nga horoskopi i Fationit. Dashi. Një ditë që kërkon menaxhim të kujdesshëm të gjërave. Mos e ndërlikoni jetën tuaj duke kërkuar në dikë tjetër atë që nuk e gjeni në personin e të gjitha kohërave. Demi. Kujdesuni për trupin tuaj, ju keni qenë më i lodhur për disa kohë ose e merrni atë për gjithçka. Tensioni juaj nervor është sigurisht i lartë dhe nuk duhet të mendojmë se janë të tjerët ata që sigurojnë lumturinë tuaj, këtë duhet kërkuar tek ne. Binjaket. Këto ditë janë shumë të rëndësishme nëse ju duhet të bëni zgjedhje për të ardhmen ose nëse keni plane në çift për të ndjekur. Një humor i shkëlqyer ju shoqëron gjatë gjithë ditës, duke ju lejuar të zgjidhni çështje të ngatëruara të vogla dhe të mëdha, të cilat në raste të tjera do t'ju kishin zemëruar. Gaforja. Ka ditë kur aktrimi të bën të ndjehesh më mirë, kur është më e lehtë ta bësh veten të dëgjuar, është dita më e mirë për të sqaruar përvojat e pezulluara dhe në dashuri përvojat e reja kanë më shumë rëndësi. Luani. Dita e tirazhit, angazhime dhe ngjarje të papritura, jo gjithçka është e lehtë për t'u menaxhuar. Për dashurinë mund të ketë ndonjë pengesë. Virgjeresha. Moderimi në çdo situatë, durimi nuk është në të vërtetë forca juaj sot. Në dashuri nuk keni gjithmonë energji, ndaj për momentin mos mbani anën. Peshorja. Martesat dhe bashkëjetesat janë të favorizuara, por nëse ka më shumë, edhe për ata që thjesht duan të përjetojnë një takim të zjarrt apo një emocion shtesë, periudha është shumë premtuese. Akrepi. Marrëdhëniet e padobishme do të ndërpriten përfundimisht, ka ngritje dhe ngritje në lidhje me gjendjen e financave tuaja. Ka nga ata që janë larg partnerit të tyre, nga ata që janë të pavendosur mes dy historive, nga ata që nuk kanë kohë të dashurojnë dhe u vjen keq për këtë. Shigjetari. Nëse dikush është duke u tallur me ju, ju mund t'i jepni fund lidhjes. Stresi në shtëpi, ju keni qenë shumë i lodhur ditët e fundit dhe tani duhet të pushoni më shumë. Britsjapi. Sot ndjeni peshën e lodhjes. Në familje rekomandoj të flisni vetëm nëse është rreptësisht e nevojshme. Ujori. Dita e reflektimit dhe rishikimit të jetës tuaj. Nëse dashuria është e pranishme në jetën tuaj, keni kujdes vetëm nëse duhet të bëni një zgjedhje mes dy personave. Në një periudhë si kjo, gjithçka mund të ndodhë më shumë. Peshqit. Nuk ju mungon humori, edhe përballë mosmarrëveshjeve të fundit që kanë ndodhur në familje. Takimet e dashurisë. Nëse nuk doni të humbisni horoskopin, regjistrohuni dhe aktivizoni njoftimet. Ditën e mirë.